Gjykata e lartë u është bashkuar institucioneve të pavarura të drejtësisë, që kanë refuzuar përfshirjen me ekspertë të përhershëm në Komisionin Antikorrupsion të kryesuar nga deputeti socialist Fatmir Gjafaj. Pas gjykatës kushtetuese, prokurorisë së posaçme dhe inspektoriatit të lartë të drejtësisë, edhe gjykata e lartë thotë se pjesëmarrja e drejtë për drejtë me ekspertë nuk vlerësohet si zgjedhje përshtatshme në përmbushje të misionit të komisionit të posaçëm, por se janë gati të japin opinionin. Duke mbajtur parasysh funksionin e gjykatës së lartë në raport me pushtetet e tjera, vlerësojmë se kërkesa juaj për pjesëmarrjen e drejtë për drejtë të gjyqtarëve të kësaj gjykate, si anëtar të një nën grupi teknik, në varësi të grupit të ekspertëve të nivelit të lartë të komisionit të posaçëm, që duhet të kryejnë detyrat e caktuara, sipas vendimmarrjes së komisionit, nuk përshtatet me funksionin dhe misionin e gjyqtarit, thuhet në përgjigjen që gjykata e lartë i ka kthyer kuvendit. Megjithatë, gjykata thotë se është e gatshme që të japë opinione dhe rekomandime për komisionin për nisma ligjore që lidhen drejt për drejt me funksionin e saj. Ndërkohë gjykata ka caktuar tre emrat nga stafi teknik i saj, më konkretisht Arta Vorpsin, drejtore kabineti dhe këshilltarët Miran Kopani dhe Bjorka Duka për të qenë në komision me statusin e vëzhguesit.